Familja Milajm Sopës dhe Gjeladin Krasniqi jetojnë në kushte të rënda duke u përballur me skamjen. Atyre vazhdimisht ju del në ndihmë organizata joqeveritare Arasta, e cila përmes drejtuesve dhe aktivisteve të saj, edhe këtë të shtunë ka shpërndar ndihmë me artikuj ushqimor për familjet e tyre dhe të ngjashme si ato për nder të muaj të Ramazanit. Tu që 20 vjetë gati që tu je që jam, mardani së kemi një ndihmet e socialit e marëm, e që ta, në puni jo, si i smut po, prej gjakut, shoqin qërtu e ko majo, e lorë në kajtë ashtë, e të shini se ku jemi, të najtë. Sa në të artë familjës? Dhi jemi. Si e vlerësoni të ndihmë që sot e morët nga Provenca? Për juve, ju falinit, Allah i kabullu e bost, Allah ju shpërbes, urime Ramazanin. Ska për punë si janë shte mongi, nuk ka, po akon kjo shëqate ka pak më në një mu, edhe vetë për noj ka pak, po për një mre zotit kjo shëqate e rasre ka pak për në një mund, qështot, edhe shëshnija ka pak shka për një mund, kush ka mundësi një të një mërë këtë, zotë i është për bleftë, nuk kam tjetër shka të shtoj. Sa në të është për një vetë? Jemi 9 vetë jemi. Qështot më së më konë shëshnija ka pak, nuk kam mundësi ka me marë, po përnoj ka pak. Drejtori ekzekutivi këti organizmi, Agon Gashi, tha se prej fillimit të muaj të Ramazanit, kemi shpërndar ndihma për mbi 500 familje në nevoj, ndërsa deri në fund ky numër pritet të dyfishohet tek soja e i. Qëllimi i këtyre aktiviteteve humanitare është rritja e dorës së ndihmës atyre që vërtet ka nevojë. Sikurse vitet e kaluara dhe këtë vit kemi organizuar një sër aktivitetesh humanitare për qytetarë me nevoja të veçanta që ekonomike. Njëri prej tyre është edhe aktiviteti siç quhet më tradicional shporta e Ramazanit, ku qytetarët kanë mundësi të bëjnë pagesat nga 5 euro në disa lokale ku i kemi vendosë në plakatat e shportës Ramazanit, dhe ne pastaj me ekipin realizuës të projektit dalim në shtëpit ku më pari kemi regjistrua dhe i kemi kontroluar që i kanë kushtet e dopta ekonomike, dalim dhe i shpëndajmë gjëra ushqimore elementare për ta. Njerë është duke shku mirë projektin, dhe tash kemi ndimuar mbi 500 familje me kushtet dopta ekonomike. Shpresoj që deri në fund Ramazanit ky numër do të rritet edhe më tepër. Do të mundohemi sa më shumë të ndalim në krah familjeve me kushtet dopta ekonomike. Drejtori Gashi tha më tej se përveç shpërndarjes së ndihmave ne organizojmë edhe aksionin humanitar shporta Ramazanit, si dhe shtrojmë edhe iftare për kategoritë të ndryshme shoqërore, ndërsa nga sonte fillon edhe organizimi i turnirit tradicional në futboll të vogël Ramazaniada 2019. Ku mjetet e grumbulluara nga kjo ngjarje i dedikohen gjithashtu familjeve në nevojë. Po kemi edhe aktivitete tjera të cilat kanë një segment të humanizmit, si që janë iftare të përbashkëta, pasi që jemi në muajin e Ramazanit, në këtë kohë ku ndjenjat e popullit janë pak më të larta në sa i përket humanizmit, jemi duke organizuar iftare të përbashkëta, ku marrin pjesë shtresa të ndryshme të qytetarëve, duke filluar prej familje me kushtat dopta ekonomike, me persona me nevoja të veçanta dhe të tjerët pa dallim. Po mundohemi këto iftare të jenë të përbashkëta, të mos ketë dallime ndër njerëz. Nuk kemi as iftare që bëjnë dallim për një segment të shoqërisë, po të gjithë bashkë bëjmë iftare aty. Edhe këtu diku mbi 2000 iftare, janë për 2000 persona. Shpresojmë që edhe ky numër do të rritet deri në fund Ramazanit. Pastaj kemi edhe një aktivitet tjetër për sportdashësit, që quhet Ramazaniada, është më një aktivitet tradicional. Këtë vit është viti 17 me radhë që mbahet aktiviteti Ramazaniada. Ky aktivitet ka të bëjë me një turnir në futboll të vogël dhe ekipet pjesëmarrëse paguajnë një shumë për pjesëmarrje. Dhe ajo shumë e tubuar shkon për familjet në nevojë. Aktivitetet të një intensiteti më të lartë në ndihmë familjeve skamnore pritet të ketë deri në përfundim të muajit të Ramazanit, theksua drejtues të OJC Arasta.